Ekstra lirë në Interex, pul kilogrami 2 euro 99 cent, krishk gjath kilogrami 2 euro 79 cent, sugjuk shtëpjak kilogrami 3 euro 79 cent, fruktal mol ose vishnje 89 cent, smoki 3 plus 1 gratis 75 cent, nutella 400 gram 2 euro 79 cent, always duo 1 euro 99 cent, saponi lëngë 2 euro 15 cent, detergent për am plus 75 cent, gjyma 11 euro 99 cent, fitse elektrike 69 euro 99 cent, batanie 2 euro 59 cent, kapel për djem 1 euro 29 cent, çantë për femra 7 euro 99 cent, majic për meshkuj 4 euro 99 cent, patika për meshkuj 7 euro 99 cent. Interex, ekstra lir, ekstra mirë.